luftuar Albert dhe Koti Zumi. Te mai fort me tu jam dashur nu e
Bashkoj aman aman. E ja pra e dashur zemra ti bashkoj. Pasha syte mije se i kam më bar, se i kam më bar. Ja tu i vujtë si të mije, o të risat jam sa. Jam tu i vujë gjithë mije, dhe i risat jam qa. Galerite tera, me i pak mërësi. Zonin kur ta njeva, që po ishe kuku. O, që po ishe kuku. O, që shna kaloj jeta, bash për palmartu. Që shna kaloj jeta, bash për palmartu. Se karitu nona, si mola në qi. Oje mamu di. Se karitu nona, si mola në qi. Oje mamu di. Qapoje nanëm edhe babën ti, moj mamudi. Për qapoje nanëm edhe babën ti, moj mamudi.
se marë. O, tar shumë tyre, veni herë, kur e prej me e mos u largo, amare mos e marë. Behar me pranë ver, o lula me behar.
të bashku, halin tem s'ma din askush. Kur filloj dashnia për të bashku, halin tem s'ma din askush. Bravo Djem, Durti Lushin, Guaj Lumt, Albert, ti ma mirë për këtë këtë televizion që në radio. Mila, mirë. E përshëndetje miq, ju përshëndesim nga Gjakova, nga studio e TV-syrit, besoj që e keni shëndetje, njeni shëndoshë mirë, edhe besoj që sonte bashkë me Babë Birë, Albertin dhe Katin, do t'i kalojmë disa qaste të bukura. Djem, mi mroma dhe mirë se erdhët. Mi mroma dhe mirë se gjithëm. Shajnë, mi mroma. Shajnë. Këtë kënonë Alberti, ati qërë kërënës të kalëzë drejtë. Po. Po, e në inë faka. Po. Ja kemi një një shpër kërë një dhe mirë. Në në mikrofoni, shajnë se s'fitë. Albert, që shemë shnetë më shpojve të besë.
Mirë, mirë lal, te ishtë ashtë po, të ashojmë. Ja, mirë. Më thënë që i kështë leu në rakin, ishtë dojnë venë. O, osle, o vërteta. Ja, vishë vikendit. A vishë vikendit për drone? Po. Si ditë veqeja për për rakia. Po, bre. Thënë edhe kështë lutë tensioni pak. Po. Po mirë, ti masi që e profesionalist, elektricisti, elektricor, tensioni s'ki nevoj me shkullë të me, ko regullon vetë. Qyri vetë, po. Ha? Tensioni në njëllë. Sfarë. Ku t'hyp tensioni, sa bëhet, dy fasë, tre fasë? Tre fasë? Dhe në ziki. Mirë, mirë. Njënë i thalen, ku t'bëhet gruaja jemi nërbësta, ka herë tha që bëhet shumë nërbësta, edhe sigurejës a delta. E qëtë fidi. Mirë, Albert, thot një fjallë urë popullore, dorë dhe pikë nër dorë. Janë ishë ishme të peja, me kënu me djemë të vetë, që tash edhe ti shkove me shopave të ishme të pejes, për të vakti me kënu me katin. Ka shumë e gjakovar, shumë kantor, muzikant gjakovar, që edhe thmit e tyne e kanë trashegu që talent edhe vazhduen profesionin e tyne. Për shemëll ishmeti me visojnë, ka të mund. Ha? Tash edhe nipi i visojt gjenti, dhe i pekton, po. Që ti pekton me kati. Gjeni, edhe djoli gjenit, korabi, ashen, po, mandej që fatosi furrës me djoli në vetë pekton, me vegimin, smalpeja ka kënu, edhe djoli smelit pekton. Leonardi. Ha? Leonardi, po. Kështu, mi pasbo një garë, si Eurovizionin, mi shti babë, birë me kënu. Ja, rove. Kënë, ha? Njazini Kulishin. Njazini Kulishin. Po, kë Mameti, Mameti Sidia, ka djale, kënën mirë? Jo, ja. Piano si bjene. Po, shajnë tja, kine kënë, a ka lëshë që mirët me muzika, s'ka? Jo, për mdojkët. Ibi me autobus. A vështë ty s'ka ka kërë kushish? Dajke, Ibi, bukër, dajke. Ibi, ja, po. Ibi me autobus, edhe motrat, kanë këto bukër. Ju e një jasë, ja kasap, ja vozica, ja sportista, futbolista. Interesant, një ma, ka Leshi këtën e ja. Rëshat Leshi këtën ku të shko një përdojrës, ma. Ti t'i këtën e gjëtë e vonë e ka njënë. Ti t'i. Mirë, ha, që arrumë edhe Ismet Bytyqin. Po. Po me Kotin. Po. Kotin. Një shumë. Ismetin vetit Alel, shpërshkon puna në emision, televizion i thash mirë, Ismet. I thash dej, ku ta bëj emisionin në homash për ty, i thash, s'ko milion televizionin. Tha që përni e shpesh me Ismeti në telefonve? Po, bre. Ha? Po, bre. Shap i thu, shap i kalzor. Për mështin se unë në gjatë. Që e dhe e zënë gjusit, si po për mështin ka era. Po. Po, bre. Dhe ra puna e Ismetave. Po. Bëndrojnë jetës anë, njerës normal, si qdo njëri. Po e thira ndër mështin, mi thira, dhe shalo. Ha, dhe asha e mirë, mërë. Dhe asha mërë neva që një smetë, 2-3, dhe asha do këtë jenë rëndë. Jo, mërë dhe asha pare, kemë dhe një më që të mirë, atë e mundë. Në shkohë e më që të mirë. Smetë bëgjeti. Po, është edhe një farë, edhe në përshirë një smetë kushëtova, ishë kantorë, dhe e ka kënu muzikë letë, edhe është mirë, po nese, krejtë. Kat, a regulohen punë palat, institucion? E mërë së regulohen, kërë punë kreta të që? Po nisim, po është një fargjallënije, o ka shijet. Po do këtë që e mira në vijë kështë të punës me kërën drejten, e mi një ekip pukër i mirë i njerëzve profesionale edhe të pregatitën, edhe për mi gjitha jenë me vëllënët të punës, shka është mërën si i kanë, e dojnë vendin, e dojnë palatin, e dojnë institucionin, përgjësi, teatrin, kur thon pallati teatrin po, gjithë bashkë me një vend. Po. Edhe po besoj që janë të bëu punë mira edhe po vazhdojnë. Tash ansambli këngëve, ansambli vollëve. Teatri është më aktiv. Është shumë më aktiv. Shumë. Fatbarësisht që e kemi në mesin tonë edhe është një punë e jashtëzakonshme që është të bëu. Janë grupet e vallëzimit modern. Janë dy grupe të vallëzimit modern, domethënë po, që kanë prej art design, që janë derivati art design, po. Janë dy të tilla. Për posë ansamblit këngëve popullore, do të thotë. E kështu me radhë. Thjesht ka i fargjallënie për jetës kulturore.
është duhet duhet punon pak bisedojmë edhe për koncertin e Edi Furrës, ka qenë diçka jashtëzakonshme. Edhe i ka bu mirë mendoj unë këtë qytetit, pse jo këtë Kosovës, por në këtë rast po folim për Gjakov, i ka bu mirë, i ka pru gjithë ata emra në skenën e Pallatit Kulturës, edhe ka qenë çdo gjë ka shku për mendimin tam ka shku mirë, morë edhe bukur. E, miq, që atje antarët e orkestrës ju shku më ndru se për mdoho që atje në skajt studijës o ka nga pikë, që ka kretu në boqu. Edhe, durës në qovë, kajti. Mo, dura, s'ki shënvoj më marrë me fitnessish, ose me dollë me esë, vesh me bo muzikë, shkreti u boqu. I përshëndes e donatorët, të misioni këta e në Homestyle Nagovci, që baptohen të bimi, pizzerin Pronto Nosa, taksi qirin, furën Kosovarja, shitohet Herta, butik Almen, Center Mallin, optikën Roka dhe fshatin e Gjelbërt. Desën të avje orkestra, shkojmë pak për marketing, edhe fillojmë rendin e dytë këngëve. Jem në përshëndet Blerim Ermeni, thot Lal, ju përshëndes të gjithëve, mande Keno Pasha, Tiki në përshëndet, bravo Bilbyla, Linda Grushti, Hoxha, thot respekt, Sabajete, Kurhaski, thot përshëndet, jo Lali përshëndet të ty dhe Ket Stafit dhe Malalive, matë mirë, Albertit dhe Katit që në kreshi muzikin e tyne, këm pas ka shkru me kjerma të mdoja, me siguri, është shumë disponune, edhe është ka knoqet me mision, faleminderit se bëhet. Mande kemi Zoj nga Tirana, cila vazhdimisht në përcjell, është fitore Pula Kordalli, thotë mirëmbrëma dhe përshëndetje të gjithëve në studio, e keni filluar shumë bukur këtë mbrëmje, faleminderit të vësy e ty Lal bashkë me stafin dhe mysafirët, na knoqet se kemi shumë nevojë për këtë mbrëmje të bukra këto ditë. Sadin Rexha na përshëndet. Mande kemi Ylkije Sadikun, kjo është një valtore një qike Gjakovës që ka qenë kërcimtore në ansamblin shtetënor Valëve Shota. Edhe nga Shota është pensionu, e përshëndesim edhe Kijen, mande Shkezenhasin e ka përshëndet, edhe Drenzhunici të të përshëndeti Lal, edhe në telefon Alban Studenica të të përshëndeti një kuqi dhe misafirve, Samil Goshi, jeni Bilbyla dhe do të jeni gjithmonë me të madhin Albert Zhubin, edhe e përshëndes një shoktimin, një shoktonin, e Frimbërdëniqin, i cili është kanë ndëgjën nga Kijevi i Ukrajinës. Hajde shkojmë djemë për qef temin, Alla Gjakovarqe, Lulja prej Lulës. Lulja prej lules pan ferke jamen prej jush do ta du Get one.
pas vesët me rë. Yeah.
dillesh. O, bishi koi o ca, lale i moji ka gryka. Lili,
falar si kudo për ato si, o për ato si që në qajmë melot, aman, aman, për lota si, o për ato si që në qajmë melot. Ajde, Loli! Nuk të ndroj me lule tjera Vë du fort, o të du fort Si sytë me ban Vë du fort, o të du fort Si sytë me ban Do të pason Dhe përshëndes dhe njërë Gjithë juve Loli dhe gjithë Ata që përna shikojnë dhe gjojnë Special Jaronin tam të moshe Bukur do të kalune Po shajnë leshin Ndryshe, ndryshe Ndo këtë tyra Kisha dërës me mrej pas qira Kisha dërës kohë me e nar Mos me i bat Vijat me bat Po kisha dërës kohë me nal Me i pa vijat në ba a fleqini Kush i lagjë në gëgjet për ty Krejt kanë qep me jetu qar E kërkush në gëdo me u plar a fleqini Kush i lagjë në gëgjet për ty Krejt kanë qep me jetu qar E kërkush nuk do me u Vetëm zemër as plaket kur As në smeti si ti kur Vetëm zemër as plaket kur A pleqini, a pleqini Kush i lavë që nuk gëzhet për ty Krejt kam që me jetu qa E kërkush nuk do me u përja O a pleqini, a pleqini Shina së më qep për dy Krej ka qep me jetu qar E kërkush nuk do me u njar
e paske pasomoi zemrën e kur shumë duro valmori gjatë mama e shumë duro valmori Shetit për onat gjata, njedi zbarit një oh, me të dy në zunin aja, radhë me vjetë me shumë Me të dy në zunin aja, radhë me vjetë me shumë Skemi letra Skem ku ti arëzojm I keni që I patriot me pare Skem ku ti arëzojm Sa veta, se do të vi pranë vera Pata tam, një e sa veta Se po mjen pranë vera Do të dalim me shetim Si ka hera tjera Do të dalim me shetim Si ka hera tjera
Miq, jeni me të vështirë me mysafirin në studio Albert dhe Kati Zhubin, si dhe orkestrën, të cilët duhet prezentuar edhe duhet komplimentuar, mi falenderuar. Jënë vlaznit Musa, i përshëndes babaj vetë Tomori, thot lalë përshëndetje për ju. Mandej, Zenajdini në përshëndet shumë, edhe kjo një djallë që Orbër Shaboni, thot lalë përshëndet me Albert Zhubin. Vlaznit Musa, thash, është Durim Gjaravina me bateri edhe Dio. Maestro Shane Leshi një djallë, i cili me të vërtetë sërë për këtë meje edhe misioneve të mija, o konë në shërbim imobilizun. Në gjdo kohë me tirë, Shaini nuk ka përgjigjë edhe ne ka ndimu në gjdo rast. Shaini, faleminderit. Faleminderit, Lala, dhe pajtë e. Albert, ti ki kënu me qumilet. Në koftë kush, djallë qumil, që kjo është? Kemi kujtu që këtë në qumila. Kemi kalu në atë kohë shumë mirë, Lala, që unë nuk besoj që nështë ta... Ra ki pas një karjerë të mirë me qumilet. Karjerë të mirë edhe... Shë nështë jashtë. Edhe kemi kalu mirë, si njerës. Po. S'kemi pas përqamje, kemi pas bashkëpunim të madhë, se ka shumë rësi në gjithë punë bashkëpunimi. Turnis pisha init, deri të cinia, me kje, me Recepe, me Bene, me si kemi kalu shumë mirë. Po. Edhe, Shainia Lava është do në më konë bashkëpunëtori mirë, njëri që s'përton. Edhe sonte, une Shainis mi falenderua shumë se jam përdit me ta, po ma shumë do një falenderu këta djemët edhe Durimi që ka arbi Prishtines. Po. Vlazit Musa. Musa është është që. Une ka ku, për e të parë, këmë një për shemë Dionin me klarinet. Po. I këmë thonë, ish kajtiri, ish hera parë që i bëjshë unë me ta, dhe ajë mu më shike në televizion e kështu povich me bo live jo. I këmë thonë që shumë shpejt ka me përparu. Se, pi dojke muziken. Dionin kështë kona aktiv. Përveç klarinetit, soksit, edhe këmën me ne barës. Po, ka shumë që... pitek i klarinetit, sa që edhe lëndoj. Për që si muziken. E pëllkej klarinetit. Kështu që une, po. Dionit, po... Ja, ja, ka kërë me dole dhe të borri dhe babaj tyre, që ashtu që... Juroj suksese, po. Djemë të mirë, muzikantat mirë, edhe kështu që... Edhe Gjakova, një plejot muzikantave të i fenomenale. Shqyr, shqyr që bohen për ditë gjenerat të treja shkojnë në vinë, edhe shumë... Unë jam i kinashen dhe i falenderoj që u bohen disarë që po marim pjesë bashkë. Ishim edhe para një javë bashkë me dy vllazit, edhe kalum shumë mirë. Mirë, a këtë rështë më Shainin me mungë peshka ja? Peshkë jo, veç ja 7 km rrëdhë bjeshkëve në Brezovicë, në qëj? Po, a? Po, e, mirë kalum. A këllut mirë po, a? Po, mirë kalum, mirë, mirë kryesore mirë. Shka përmendin dhe shka lidhe me ju dyrë një farë peshkë e përmendin? Peshkën përmendin, po arrova peshkën, që kështë bas dalë arusha në rrugë. Këta të shku që atje se në shku disa herë, më mëra hera parë. Parë këse herë në Brezovisë të shku që dalë arusha në rrugë. A i shku në jona atyne? E zez e madhe. A jona sërve shku? Pasha të shu ma shumë tyja i lësin dhe i lësin. Kush përë? Më po me po arusha i lësin i ikë vrapë. Lësia dhe dhe grajsen më po me më në zonë arre. Edhe lësia. Këtë na, tëri kemi gjepat e cilin. Po. Alberti i ka me zinxhirë, plus e ka edhe i drynë ta. Po. Këtë në Brezovic, po. Në qëtë peshkë. Po. Thash, Albert, nuk kom mërë parë me vetë i burë. I thash, po, po qitë në ti. Jo, tha, qitë në ti, tha, unë t'ja puva. Po. Po, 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 t'ja puva, mu, unë mi qitë ti. E shkaj bëhë t'halë e këti. Tha, tha, qes, o... Po, në livdoj, si zakonisht. Po, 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 tha, po, s'kom parë. Bon beshi mi pas parë. Ma qëtë. Tha po, dhe shtje pjarën ju va. Që jo, u va. E ka gjepat me zvet. Që fa shokja ki këtë. Ja, kom janë. Ma ka hotë. Po tëmë kemi të kalimun e shumë të mirë, edhe muzikalisht në regull, po dhe si shoshni, po dhe si ajgarë kemi bo, kemi... Kështu që e në i vetën shumë mirë. Ju që mërë i muzikë, përëm, duemi pas disponimin, duemi pas humori, nivel, edhe me hikë pak ase gjeluzisë, asaj zilis, që jo është shumë të jo është e dukshme, që më vjekeqë. Në gjdo, lami, lalë është gjelozia dhe asi, si në sport, si në profesion, asi, gjdo profesion është. Po, më kone është noshë është mirë. Po.
është mirë, mi thonë diku i kur është mirë, është këngëtar i mirë, është i suksesshëm ose sikur që fola për Dionin, më ia dhon hakin se është për shembull i mirë, është ka preparon, është. Edhe nëse unë si them i mirë, veç vetën e dëmtoj, se një popullat ose një opinion që është i mirë dhe ka më përparu. Kështu që po them më kon xhelozia shnosh është e mirë për çdo njeri. Normal. Albert, pi provën me katin ku pi shtronin në shtëpi, a pi a thuni? Rallal, se po lodhëm, më zish përpara se më poshu. Po. Po kur ja kemi thoni nat? Veçi edhe këngëtarë kon. Kush? Dasi pi Gjermanis, ideali i dyti. Po. Ai është Marakli që vi zoti, vo çudi u vanu mbeli si stirri. Po. Shka me shtinë për të orë, shka me shkru, o Marak fort. Po. Në pandemi patëm boja 2-3 kong pa muzikë, pa kurrë. Ashtu me pi normal edhe i bëm ja 2-3 kong. Kështu që i përshëndes edhe Dasin shumë. Kur vjej? Me nënt kismet. Po. Dhe. A di shka tash, pianishi pi bojnë një emision, bo me djemt, me këdu, ha? Në të vinë, kush është me djemt? Po, dhe, ju përshëndet, Petritin e përshëndet, Petrit Zhubi, të të lënë, shumë faliminerës. Mande e kemi një përshëndetje nga Mitrovica Vërjoti, nga Suodolli, është Luzimi Meri, të të lënë si gjithmonë një nivel juve, respekte për aktivitetin të ndë palodhur, dhe çdo herë edhe ma mirë, e ma mirë. Faleminderit. Sot të përshëndes familjen Zhubi edhe Shajinë e Shajinë Lesh. Faleminderit. Faleminderit. Mande shka kemi e edhe një... Na falni Vllazim Zojmi, na përshëndet pi Torinos. Përshëndet si me dhe na. Thot Lall, Alberti është duke i moshëm, Kati jo ka të regohet. Edhe, në drita që me fëtojnë e përshëndet, thot veçan ti Albertin, Katin, edhe hajde gotën të mbushim. Shkojmë pak për marketing. Patëm probleme, miq, kërkojmë fale, patëm probleme biologjike, jo teknike. Katë, mësë pari edhe për porët, ku mi apë komplimente për do emisionit dokumentarë që ki posë për këngëtarët legendarë Gjakovar. A kine projekt me vazhdu me atë emision? Po, Lall, unë faktikisht e ku më posë projektin për me vazhdu edhe në pjesën tjetër, do të mirë po përshkak se në ku më posë më pështetje prej... Donacion për shkak sepse kish kostën e vetë edhe ai projekt. Mirë po tash i kom bëni disa aplikime në për këto organizatat edhe në ministri që mundësisht me mbështet edhe pjesën tjetër, vazhdimin tjetër. Janë shumë informata të reja, janë shumë ngjarje, janë çështje me rëndësi saqë ka për tyne që edhe se kemi ditë, se kemi asnjëherë. Mirë, për cilët këngëtar tash bëhet fjalë në vazhdimsi? Për shembull, kisha dhënë pas më shpëlu, për shembull për këngëtarën që këtë botë a din që është Shkodrane, Marie Krajev, po që realisht është nga Novosella e Gjakovës, është në prejore, po. Edhe këtë më të mirë ti në jetë Gjakovës, jetë rreth Gjakovës, të dihet. Edhe për shembull, kur ajo histori është dalë, na kishim bë, e kishim plasuar në opinion një të vërtet që është për shkak të kohës është mbulu, jo për shkak të mbarëse me qëllim. Absolut. Mirë po, e shumë të tjera që këshin mujtë me vazhdu. Besoj që këthejemi maksimumin shtator me emision. A ju që kini biznisin të doshë bashkëtetar, më të vërtet, duhet ndihmuar Katin në këtë projekt, se jetë në arhive dhe jetë si dishka me blerë. Vërtet, Lall, se e ke po dhe e ke përcjell, po edhe shumë njerëz dhe shumë qytetarë Gjakovës, po jo vetëm Gjakovës. Shumë senë të reja, kom dëgjua të ne. Ne kem kënu ato kongi, kem për ditë në base, po asnjëherë se me nalë me mënu qysh është shkru, kush e ka shkru, kush e kona i pse, qëfar në gjorje, tek. Kështu që me që ato emisione kemi bu që thjesht populli mu informu ma shumë për traditën tonë, që nuk është e vogël. Albert, kënga Qupljake, Bob, me të vërtet një kongë fenomenale, unë shumë e kumë përqy, edhe tekstin e mirë, edhe muzikin e mirë, apë në tregon kush
e formohet ku në kush e boni, ku në kush e shkru tekstin, muziken, kush e boni për cilin e se i kongi. Folja, është kongë mirë, është kongë shqipë, është të pëlqyni opinionit. Pash kongë shqipa. Tekst është jemi, e muziken e ka bo Gzimneri, është punu në studio në Tiran. Gzimneri, folja për Gzimnerin, kompozitor. Kompozitor, edhe... Tiran, është Tiran, edhe studion, në studio të Gzimi është punu. Dhe më thonë, edhe besoj që ka dalë si duhet. Edhe orkestra fenomenale. Orkestra ishe? Po, e Tiranës. Tiranës, ha? Po, janë instrumentistat e Tiranës, që disa për i tëne, do më thonë, është Artur Ziri me laut, Genti me bas, e të tjerë, mësë më strijim me emra, po edhe është të punu në studio të Gzimneri, është një kompozitor që na kemi punu disa herë me Gzimin, kemi edhe të tjera bashkëpunime, po ideja ka qenë që në bu diçka, me bashkë me Bobin, faktikisht tekstja është i Bobit. Ja, shumë kongë perfekt. E mirë. Është, do të tëtë, i kënohët plesnis, po me i farfor me, do të tëtë, me i bashkë të bisedim, mes Bobes edhe Djolit. Mirë, atë tha ty, kë më ki plakë o Boba, ja, sa është e vërtet, atë që ndronë. Sa është li e kërë. Po. Duhet mi ditë njëri vetën ku është. Po. Qëtë është? Allah, thëtë, jo une. Ku Shaini, ja? Shaini. Shka të unë jam Nishi, ja? Urgjojnë që Nishi po ku? Po. O bo kretë pal-pal. Duhet njemi ditë, unë vetë të kumbo teksin, i këndojnë djelë me Nisë, në vetë të vjelë zjarë shtëpisë. Bravo. Dhe më thonë, duhet mi ditë ashtë i ka daldalit të poshtë. Mirë, a orkesa mundët mi për cilë këtë kongë jo, a? Ba mirë që tu live komplet se i zjarë e vjelë. Hajtë në një, Aq edhe live edhe pa muzike volësht lezetin e vetë. I këndojmë djelë më nise, më vjen ti dhe zjarë shtëpise. Vicet shkuan edhe vajcen, që mu plake, babë mu plake. Leta di njërzia marë, se një dit keme u plak, do t'jetoj me maltrinis, heqim peshen e plesnis. Ah, mërë babë, s'ta kam dëftu, je moj miri në dynja, nuk do plake shkur për mu, o, plesin jas ka shkëban. Kështë që lëndë në babët. Bravo, bravo. Këtë, që kohën e fundit, shpesh e ka shkën në Shqipni. Edhe për që me ta këngëtarë, Tiranës, Dursak. Mustalorë që, mustalorë të Tiranës. Po, po. E vërtet, Lall, unë zakonisht... Një shushni do djerë shumë të mirë, shumë të afrumë. Jënë djerë zakonë shumë, edhe jënë... Profesionalisht nuk kom asë drejt me fullë, sepse jënë asë përgatitën. Po, ideja është që jënë shumë mikë pritësa, edhe në kanë pritë mirë, edhe shka është një shumë më rëndësi, ata shumë që ditën me faktin që... Qush është të moshme, jo për këngëtorë, po për publikën, për popullin e thjesht, që i kënojnë kënë ka shmirë. Se lejë muzikantat dhe këngëtorët është në regullë. Për Gjakovë. Për Gjakovë, po vlasit mund. Ata kanë, qush është të moshme, që për shemë 20 vetë prej rënë i kënojnë sim ke sytë, mi ke vetlat, e asë një një nuk disonën dhe nuk ja u gjas tekstit. Se lejë këngëtorë, në regullë, dhe kanë rralë gjonë në Shqipni gjeneratë të spëtonë që i bojnë edhe i kënojnë këtë kongë. Shukur që i kënojnë në këtu, fatkesisht është e, sepse kanë ndëviju pak saj për këtë muzikës, ka talavaja e shku në rralë. Një të rris, Lall, e Artiola Toskës, një koncert i saj personal, po ndërko bashkë bicedojshin me atë moderatorin, edhe pyti për arme e të rrinis, muzikën për cilën, tha mu më vjenë shumë kesh, që shumë pak për përcilët muzika populore Shqipe në generatat të reja për Shqipni i folke. Gjëshka unë regjel të na, tha, pjo kuptoj juve që përna pranoni si të shkëqyshëm krejt, po tha, unë jem me shumë e dëshpërune që generatat të reja nuk janë aktive e në muzike populore shumë. Shqipia më shumë. Për dalim, të na është pak më ndryshë.
Tena është më ndryshe. Tena gjeneratet e reja e përcjellin me shumë dashni dhe me shumë seriozitet. Unë smoj me jap në vlerësim këtu kritik veç krasim me çfarë gjeneratë, çfarë këngëtor ka pasur mia, çfarë ka, s'jan këtu ka hiç. Ato të kemë thonë. Ati më sfoli me minë të shmu dikot, po Gjakova me në vërdet qëta shka kantor që... Shka të dush, nën, shka të dush. Po thomë, në to kohë nga shumë të këqia të degradimit të muzikës, Gjakova është në regullë. Shqipnia u atu mas Big Brother-ave të gjithë. Po, bra. Të kalon muzikë në kretë. Mas Luzit. Luizja e parë pëshe, praqitin e parë publike e patën Gjakovë. Ka ditë ku me zgjedhë vene. Po, ma. Parë sa dushtu. Po. Albert, e kini putëpëri me shpet pejë në 2-3 meqën. Unë e ndëgjëjë të më ndje, edhe shë që po, që shumë dalim ko pak, kini ju flenë zoni, po shumë, shumë. Të kara me shmetin. E më kara dhe në përdorë, smalal? Po. Po, edhe unë e kumë vrejë që kom në gjeshëmëri me zonin e ti edhe me... Edhe pa ta vetë pa ta po, ke iniciative jam, jam i bo në 20 minuta bashkë. Edhe na meto dhe besoj që dolë mirë. Po. Biti pa provë, Albert, që ka përbojnë, dhe shpesaj smet, ti prej, unë përkom qëtë me metë si kujtim, edhe na ka metë si kujtim. Shka kini me bo provë, amër jo. Paj, sa të kujto pak, kur kemi gjërime... Ishi me i naj, ish orkesa komplet e dzenit, ku ke largu ish Vlazima Musha, Bakalli, Azyri, jo s'di ku shë kërë më unë i. Po, që atëja e në kërë bashkë. Edhe për që mi smet bitysin, ishë me shushni, i smet e uvanu pak, ishën provat korit e, që i smet e ishën kërë burë e po. Edhe kërët, pi vetë aty një misafir, tha, ku kema shova njove, tha keshën provat, i pitot i smet e, a i ta qyshla që i 48 këmën të alion prova për shkollon. A i se dike që në shkullë prova të korin. A në erë klajneti, Musa, baba i përshëndeti, du se s'ket këtu ne, edhe pjo komplimenton. Parim dhe që. Albert, a përshkojmë tash? Kismet. Hajde. Hajde. Shej bukur fjorinia, gjomat mirë po ta se ka, mirë po janë që
dhe ki borxhe për me la. Mirë po jaqë, vjen plesënia, dhe kem borxhe për me la. Lule, lule, tu i fluturue, e tu i borxhe, tu i po dashni. Robi kurse ka me mue, se vjenë mrapa një pleqni. Robi kurse ka me mue, se vjenë mrapa një pleqni. More është e vërte Robis plaket kur vjen moshra Robi plaket kur donve Robis plaket kur vjen moshra Robi plaket kur donve Të deshta fort
penjere, për me pase kush po vje, po na vjeni djal besar, zemre time ma kam marë. Këto një gosan penjere, për me pase kush po vje, po na vjeni djal besar, zemre time ma kam marë. Oj, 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 lajle, oj, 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 lajle, kujtova se pinte shi, ato ishin lotemi. Oj, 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 lajle, oj, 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 lajle, kujtova se pinte shi, ato ishin lotemi. Dorsa jam dhe fukara, e nuk liem me para, mos ma bon moj me hile, sa me dom kurs me dhe. Dorsa jam dhe fukara, por nuk liem me para, mos ma luj moj me hile, sa me dom moj kurs me dhe. Oj, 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 lajle, oj, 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 lajle, kujtova se pikte shi, ato ishin lotemi. Oj, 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 lajle, kujtova se pinte shi, ato ishin lotemi. Dur t'i lumshim. Bravo, djem. Ate dhe pak ma bete dhe, mande e kopim dhe Irana. Në përshëndet Petri Delia, thot Lal përshëndete për ju dhe mësafjet, Mandersim Hoxha, një djali Gjakovës, adhërusi Kongës, është Gzim Kaiki, Albert Gjubi, respekt. Falemderit, shumë. Shëduka Gjini, ju përshëndet. Falemderit. Ju përshëndet një lëke juja, Hasbi Gjubi. Përshëndet si mëna. Suedisa. Suedis. Po. Hasbi, uri me vedhën e parë në Eurovision që morët. Hasbija ka mojtë zonin e dytë. Aha, Hasbija. ju përshëndet Durim Pruthi. Ah, faleminderit. Aha, shoku asistent avokat. Po, po, në Tirana. Ta, Tirana. Po, Gjakovës. Dhe Sart Meqa ju përshëndet. Ju në përshëndet Homs Qabrati, një ish litoj Gjakovës. Faleminderit. Përdoqët, ja i malë dhe sefës është, i malë dhe sefës është. Po, po. Po, mandej... Ja i malë dhe qarve, le. Qështë malë dhe sefës? Qështë malë dhe qarve? Jora. Njësë, qëta shkujeni? Malë dhe qarve. A ljarë malë dhe qarve një? Përbojmë kruka për të përthejmë aty. Në përshëndet të Uta Dylazekës, të të lalë respekt. I lirë gujoni të të përshëndetit të Fale Shainit. Po. Mandej Luleta Bityqi të të lalë, mimrama i përshëndet Zistafin, edhe nuk kanë thonë këtë plesh bilbyli, linë bilbyla, një përshëndetje shkonë për Albert Gjubin dhe Kotit. Përshëndeshëm. Edhe në ka përshëndet një njëri që ka punë me bilbyla. A të mëshme qëllu? Ku shëtë bilbyla? Mërgim kosa. Mërgim kosa. A shëtë hajvar, lalëm qitë e malë. Se mërëm i hajvar.
Faleminderit shumë për këtë. Faleminderit. E thash pa të fort I kom bylbyla të në studio atë të ndukuaj. E përshëndesim edhe e Mërkim Koçin. Mande Luan Maloki të të latë përshëndes ty dhe... Përshëndes ty dhe kantorët Albert dhe Kaxhubi që janë karakteristik me zëja dhe këngë dhe veta gjakovore. Njëherit instrumentistët Shainin, ju durimin dhe vlazit Musa që është hera po që shodhë dhe ndëgjoj. Suksesi me përshëndet etniki dhe Luan Maloku, faleminderit Luan, në përshëndet Tafoja I Domit, mandej Valon Hasani të respekt, I përshëndes shumë Albertin dhe Kaxhubin, Leura Mola, Jon Kalypin... Lal, a më I mendoj që du po, të Valoni, po. Në emërtemin të Bobit dhe të orkestrës mi arru lindin e djallit, që I ka le djallit para pak kohë. Valon Hasani. Valon Hasani, o Bazhanjaki durimit. Po, Pimi Trovisës, I ka le djallit dhe t'ja urojmë në emër këtë stafi ku e me tu. Valon Hasani, të shumë respekt për dyshën fantastika, Albert Zhubin, Kati Zhubin, ju përshëndesim nga Mitrovica e Besim Nukës. Po, nëse më lejon me folin një minutë, jo ma shumë. Po, veç vazhdo. Besim Nuka është një prej dëshmorëve të Mitrovicës, është I Nukave të, do më thonë, familjes Nuka e Gjakova. Po, është atë plakatë që qitë Tërcida. Është një prej themeluzve të Tërcides. Po, a. Po, është I familjes Nuka nga Mitrovica. Po, a. Edhe unë jëmë të mënu që shumë shpet me lansu një kongë për ndërë të ti, edhe për kontributin e ti, jo veç në luf, po edhe në sport që e ka dhonë. Shumë dhonë është si këtu të nja, si Vuqa ose si Valon Gjegja. Po, kryetor të kuqezive të Jakovës. Kryetor së kunë, atë jevi që kunë ndërë të melusë të tërcidas. Këta, si Valon e si Vuqa, kënë bo si tite, ka 20 vjetë kryetor. Shpeke të kush mi morë, visa të atë dytë të ngrodit. Në përshëndet edhe në atë zeka, është I kërkesët dytëri dëgjuzve, nuk për dëmjë përzi në përtoar, kongën e Babes Zenel. Që më një mikë, nuk që e si në jo. Nëse është, një strofë kështu pa muzikë. Nëse është në po, okej, veç për përcu dhe shirë, se këtu e është një institucion normal edhe... Nëse është një strofë mundu me e këtu babi pa... Po. Në më tonë që tu film në direkt, mësa je të kjo. Hajde, një strofë. Kush I dha kësaj toke drit dhe ju luto perenis Për të miren e këti popullit, oj dhe shpirt e shpres njerëzis. Për të miren e këti popullit, oj dhe shpirt e shpres njerëzis. Hak të qja kite zene lëdanes, Gjithmon drite nuri past, O te u knoft, o ilahia, Man fat gjet e gjith njerëzia. Bravo, Albert, guajt, lukë, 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 Kolega, më I tërmë Brovinën, për dhëtë lëllë thujë Albertit Cufi Brovinës. Parimerit. Modës gëqorve. E mandej lullëzimi dhe jërë në praqitet nga Mitrovica e Vereut. Edhe njerë, po boj marketingin, kështu është Homestyle Nagovci, nëse hynin shtëpi të rejo se në banes, duhem I vizitu këtë firmë. Homestyle Nagovci, aty ku shtëpia bëhet nuse. Mande është që baptore të bimi, një që baptore cila ka mjef punë, është mjef të frekventune dhe më të vërtete ka një ushqim fenomenal. E përshëndesim dhe bimin, pizzerin pronto nosa, kjo pizzeri është të gjykota rejnë transit, është pronë e familjes Abdullohu, një familje cila mjeft edhe shumë ka kontribu për qytetin e Gjakovës. Kjo pizze të bjen pizzet e në shpi, po Ma përpora, dvje pizza në shpi, se so, dvje Alberti me njën shpet. Në njën po. Po, është taksiqiri, taksi maj miri, maj liri edhe maj shliri, taksiqiri u konë mirë, se sonë të përnori, drejma gjibiciri, ish pak që flitha lel, a ka mundësi, nese ka mundësi kongën,
qiri, qiri. Edhe që një që ta dhe qiri, që të nërë të vaka dhe qiri, shenë leshi. Oshtë fura Kosovoja, një fur e cilja është hopë të urat Aliqit në banes teme, një fur që punën 24 orë, oshtë shërbim qytetarve, edhe krejtë shpedi prej prodhimeve më thjeshta dete e ambëlsirat, i gjoni në furën Kosovoja numër 5. Mande Shakem shitohet herta, aty që ka shumë seme, që kushtojnë lirë, edhe që që grotë tonë a rinë ka trasate për shënë si dugojt. Të halakot. Ha, të halakot. E përshëndesim edhe për në orën e hertave, është butik Almera, një butik ekskluzivisht me malë Gjermon, në rrugën Nil Morina, ma dhe është Center Malli, një shopping center këtu në qendër shtetit, më thonë përveç garderobës edhe veç bosës, ka dhe edhe restoranin e peshkut, një ndër ha, që t'i okollë mirë me shku për Shajinin. Aty zëtë e rëzbojnë punë. Këj vështë të adonë ditë. Aty duhe me shku me kartel. Edhe shka kema së nej optike në Roka, cile e ka dy pika në Gjakov, njën Prishtinë, dhe më thonë njën Qender, këtu njën Tereza dhe njën atje Tom Latosh Sheshi, atje është doktoresha Shukeni Roka, ndërsa këtu Ermaldida, dhonë që i një vitët syzja me dioptej, syzja dilit edhe syzja më dohë ma kuler, ma kështu, ma fans i gjoni atyne. Edhe shka kem fshatin e Gjelbërt, është një qytetë e re që e ka ndërtohet, e në Moglicë, ku mund t'i bleni aty banesat, ma ndi keni mundësi t'i paguni edhe me kredi, edhe pjesë më rata, fshati i Gjelbërt në Moglicë. Mirë, në fshat Gjelbërt, a du në më konë qytetarë, fshatarë, që ta që... Gjem, unë mas pojë falenderoj, po pipoj qëto që... Në smunjallë mu. Në smunjallë. Oshtë mirë edhe ja 4-5 kongë, edhe për hotër t'juin, dhe shkat shpirtit, edhe ta përfundojim qysh është mas mirë. Hadë urdani. Faleminderit. Thank you.
sa shumë jam gëzu Mora verse më ka një pjallo Sa shumë jam gëzu Qish natyra bashkë me momoj Jam rinu Qish natyra bashkë me momoj Jam rinu O, djallo Zove na me no O, djallo Zove ba me no Eka babi për sevda Quni babit për shala Eka babi për sevda Juni babit për shala Eka babi për sevda Po martoj me gocate
bash për çuditë na merr një mesazh privatisht. Thot Lal, përshëndet ma Adoshin me emën e mbiemën Albert Zhubin, Albert Zhubi. So Albert Alloj, so Albert Zhubaj në Gjakov. A di? Ma herët, po, gruja e Albert Zhubit, arkitektit, punon te unë Abullont. Po. Edhe bashkëpunojmë normal se jemi administratit dy part, edhe i thash... Gruja Albert Zhubit, arkitektit, është motra dhe në Sanhosit. E. Po, në onit. Tha, thash, a pithirë në kush Albertin, tha, si pinin, dhe përta ta ki darsëm, a do maru shpia. Mirë, a ba shumë përka punë e ti. Por për më thirë mund për vesa, do maru shpia, do me. Kështu që Albertin e di, Albert Zhubi është edhe një, po. Në Suedi, djali i Hazbi, se ka e në Albert. Një Hazbi në kilo, këtë, a o që Hazbi e që për të pijë. Qashtu që në kimin a i bashk, i në darë në Mitrovic, edhe djali vetë ka e në Albert. A ka mu Albert Zhuba? Pa shazë, mos di. Për sa dy di? Ka për ti bënë u Albert Zhubi nishi. Aj dyshi, aj treshi, bëjë si ramë, bu nishi, dyshi, treshi. Qështë në lypin me numër. Po. E, ju përshëndet, Alush Gujoni, kolega, përshëndet, po. Përshëndet Leonora Zhubi. Ju përshëndet. Ilofi. Po, a. Gruja, shumë, po. Gruja Albertit. Mande është. E përshëndet dhe na. Ja, Fisik Zhaveli ju përshëndet. Deti Zhavelit përshëndet shumë. Faleminderit. Po thot, Albert, vazhdo dhe në tre zënë se je të cipin këtë. Faleminderit shumë. Po, ju përshëndet një kolegi juj, Shani Krasniqi. Faleminderit shumë. Është një kantor. Faleminderit shumë. Edhe Tiki ju përshëndet, edhe duhet mi alexu komplimentin, komentin këti zotnis nga Tirana, është Fiqo Kordolli. Të bravo dyshja, babë birë, shumë të këndshëm dhe shumë original kërë këndu. Faleminderit Fiqo. Faleminderit shumë, shumë dhe me na shumë. Unë e nemen stafit të vësjurit, nemen tim edhe të adhuruzve dhe shikuzve dhe dëgjuzve të vësjurit. Mësë po ju rëj shëndet. Edhe ju rëj soma shumë punë. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë, më është në si, si gjështë. Edhe djemët. A po, Musa i vogël u qunë kohë me klajnet e kalli kretë. A të dashën fillim. Lëtë për të me e sot njërë në emën temin të katit të orkestrit. Ne u knashem, besoj që edhe ata që në kanë pa, se për parën rrë dhe ata që në kanë ngu. Jënë knash. Shë ka folma e ta mami ka kalu me ju, mu se me kohë këtë revizionit. Shka me ditër. I përshëndesin krejt ata që në kanë pa dhe në kanë ngu, edhe ju dëshorin dhe ma tu tje pun të marë, farëndirë shumë. Djemë, Shahin, Duro, Lozit Musa, Vullnetit, Valionit, Butit, krejt stafit, Albertit, Katit, edhe... Fita. Edhe Regjis. Regjis. Natër i mirë. Mi unë dëgjoshim sonte një javë. Natër i mirë, faleminderit.